Naivje vogël, Olta shpërthejnë ndaj Kiarës tregon arsyen përse nuk e puth moderatorja Luisin. Ndërsa ndodheshin në ambientet e jashme të shtëpisë, Kristi dhe Olta kanë komentuar marrëdhënien mes Luisit dhe Kiarës. Olta shprehur për Kiarën se ajo kot bën si naive, por ajo nuk është. Sipas saj, Kiara nuk e puth Luisin se po e puthi, mbaron aty dhe ajo ikën nga shtëpia. Se puth ajo, se e di që po e puthi ikën jashtë. Ajo që bën si naive, naivja e vogël, e din ajo se po u puth, u paketua dhe iku në shtëpi. Po më fal tani, i thua një njeriu që kam filluar të ndjej për ty, më fal, atëherë pse se puth?